E pra, doni, s'doni ju, Xhevria ka hyrë në histori. E meqë jemi te historia, ajo, historia jonë, e kam fjalën, është shumë e larmishme. Ka figura, personazhe, pozitive dhe negative. Dhe brezi i ri duhet t'i njohë këto, apo jo? Tani do të kthehemi pak mbrapa në kohë dhe do të shohim se në ç'periudhë historike do të na çojë grupi i cili eksploron me historinë. Për kënaqësinë tonë, The Zhbëlsh! Prift! Urdhro! Çka po bën? M'u tërbu kali! Thuj e burrë kalit mos tërbohet! Mos u tërbo! Nalu he kal, se tash po t'i them dy fjalë. O Gjergj, edhe një hap më përpara, se jemi në tokë të grekut. Ishalla tash po jena në tokë tonë. Ishalla. Ku po të duket balta, më e amël se mjalta? Në Venedik. Ja, O i larti Skënderbe, ky është vendi yt. Shiko kodrat, shiko lumejt, shiko Flori dhe orkestra e tij, shiko liqenin, Gjergj hiqe pak hundën. Ah, ja dhe një mal i madh me një krujë në të. Ti do t'i mposhtësh turqit dhe do t'jesh ma i madh. Ky popull gjithmonë e ka ça rrotën e historisë me pallë në kllapa shpatë në dorë dhe ti do të jesh shpata në kllapa palla i parë i perandorisë tonë. Po pse o prift? A mos ti kujton se unë e ti e ai e Pali e Leka me Trump nuk jena nji? Po, Gjergj, nji jena. Jo, nuk jena. Se Leka ka pallë e unë kam Trump. Gjergj, anasjelltas. Se unë kam Trump e Leka ka pallë. Jo Gjergj, unë kam Trump, ti ke pallë. Njashtu Lek, njashtu. E tash o prift, m'i thirr 400 kalorësit, se së shpejti. Do të hedhim male në vallet tona. Gabim, Gjergj, gabim! E tash m'i thirr 400 male se së shpejti do të hedhim valle mbi kalorësit tanë. Gabum, Gjergj, gabum! Hec bre burrë m'i thirr 400 kalorësit. Kemi ardhë vetëm i larti Skënderbe. A ti kujton se vetëm me 400 kalorës nuk munen ushtritë e huja? Tash po ta diftoj, ma jep krahin. Si dëshironi ju. Heu! E kam të lodhur këtë dorë, se shumë e kam përdor kundra armikut. Më mirë kundër armikut, se sa kundër mikut, Gjergj. M'i thirr 400 kalorësit. E të regjistrojmë ushtrinë tonë. Si dëshironi ju i larti Skënderbej, po unë them ta provojmë edhe një herë. Po, besa, tash po e provoj me të djathtën. Si dëshironi ju. Unë protestoj! Protestoj ma mirë vitin tjetër. Unë them i larti Skënderbej, tani ta regjistrojmë ushtrinë tonë. Bukuri, m'i thirr 400 kalorësit. Po vjen, po vjen një kalorës me qingjin e tij. O ju malet larta dhe vigane, shumë urime mua m'keni lan. O ju malet larta dhe vigane, shumë uri Yesterday, all my troubles seem so far away. O plak i verbër! Po? A po e njeh ti atë për cilin knon? Jo, Gjergj. E unë njoh ti. Tash pyte ti, pyte ti. Po e pys. O plak i verbër. Po? A e njeh ti atë për cilin knon? Jo, prift. O ty ta... Ezu! Se isha tu lyp ke muzeu kombëtar bre burra. Ha more, çka po bëhet? Po jepet qumësht pluhun falas a? Jo. Jo, Gjin. Po regjistrojmë ushtin, ushtrinë e të madhit Skënderbej. Ushtrinë për për ça mor, për ça? Me luftue kundër Turkit. Po pse more, çka na ka bo Turki ne? Po unë këpucë turke i kam. Po ti e në këmishën kineze e ke. Po hajt pra t'i bim Kinë se janë ma shumë se na. Mos e t'u thaft goja. Si ta thonë emrin, or Gjin? Gjin! O ti burrë me fustan. Ti bjeri sa dush, unë Gjin e kam prap. Po, po është koka e letrës. Po. Republika Popullore Socialiste. Mjaft o prift. E si po ta thonë mbiemrin, or Gjin? Armando Diego Maradona. Kaq. E si po e ke emrin e babës? Jurgen. Bash po e njoh këtë njeri. Kam luftuar bashkë me ta. E di more, ta ka thy dorën edhe i dy herë. Prift, Pa, Sa fëmijë ke, o Gjin? 78. Po të pyet për fëmijët, jo për kecat, Gjin. Pse more, kush kujton se i ka bo kecat? Sa keca ke, o Gjin? 13. 13 keca, 68 fëmijë. Bukuri. E çka sene s'ke në shpi o Gjin? Kam more, kam, kam sene boll, kam, kam grun. Gjin, gruja nuk është send. A? Është frut. A mirë pra. Kam grun, i hardhi e tre kumlla në oborr. Bukuri. A? E ke naj gjend gjallë aty në shpi? Kam more, kam, kam edhe gjatë gjallë kam, kam televizorin. Fërc, fërc ban me atë hallatin, anej e knej. E çka po don me u bo ti gjin? Kalorës! Po më përpara, duhet të provosh forcën me të lartin Skënderbe. Jo more, kam turp. A po ke frikë se po ma thin krahin a? Frikë unë? Bjere more këtu! Bjere! Sa do mundën një gjithë një mjera ti o një hira jenë në zënë të rrënëzate. Çka tha more, çka tha? Për mirë e kisha, biri im, për mirë. Thash se na shau. Më thuj, a je gati? A je gati? Jo more, po them, më thuj ti mu, a je gati? Po pra këtë po të them ty, a je gati? O kuku për mu. Hajt. Gati pra. Heu, nanën. Çka tha? Oj, Vojsave! A, mirë, hajt. Ma jep shpatën se e kam pa nëpër filma që ti ta jep shpatën. Hajt. Jo, nuk ta jap shpatën. Bjere more këtu po them. A të jap shpatën? Jepja, i larti Skënderbe. Bjere. Je bre gjin. Boj çka dush me ta, por meno se çka po ban. Bjere more këtu. Përdor për... Për të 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 prifti e. O ti burrë me fustan, ma maj pak qingjin. Gjin. Ah. Kundra turkit ta përdorësh. Jo more kundra turku, po Kinën kam inat, Kinës duhet m'i ra. Mos e ta bekoft Kina nanën. O ju kineze tash mrohuni pra.